there's only one way for you. Ne nuk jemi thjesht një emër, një numër apo një pajisje. Ne jemi një fakt, një identitet që shërbejnë për të shndëruar çdo nevojë tuajën në realitet. Ne jemi Diva. Klinika ku çdo mendim shndërohet në shërbim. Klinika Diva vjen pranish me teknologjinë e fundit të lazerit Aleksandrit për depilim të përhershëm. Ne në Diva garantojmë besimin për një tru perfekt me CO2 Fraxel. E tu, Ultherapy, Derma Clear, Vela Shape, Botox, Acid Hyaluronik. Diva nuk e ndryshon filozofin. Bashkon fuqinë me teknologjinë. Keni vështirësi? Apo keni ndrojtë? Në dyrshëm? Pare mund të ndryshon një të nguaj vërtet. Apo duan dhe natural në funksion dhe estetik. Dental Care One dhe kemi me kirurg italian në tuaj. Dajtin.com. Cool again.